Mirë, mirë se u rikthyet se po zgjidhim tasat ku do të ishte po shumë mirë bën. Ja të ka shumë mirë. Ky mirë se u rikthyet në program. Mirë se erdhe edhe një herë në kontin ton të gatimit. Jemi me Florencën, po gatuajmë recetën e parë, kemi përfunduar, kemi vendosur në furr, tani kemi një recetë të dytë, e cila unë mendoj që do ju pëlqej. Në fakt duhet ju pëlqej, sepse është shumë e shëndetshme. Çfarë do të bëjmë? Është një supë me kocka. Me kocka. Me kocka. Me kocka. Po viçi. Viçi. Vetëm viçi. Viç. Po. Kocka viçi. Viç. Okej. Okay. Viç. Me viç. Tani do të shohim pak grafikën këtë momente. Dhe pastaj do fillojmë nga puna. Ju themi çfarë ju duhet për supën me kocka viçi. Ju duhet 500 gram kocka viçi. Do thoni shumë, po jo më jo se vetëm palcën do i merrni, po nejse. 1 litër e gjysmë ujë, 2 karrota, 6 patate baby, 1 deg selino, 1 qep e madhe, 2 thelbin hudra, 1 finok, 40 gram salcë domatesh, 1 tufë me majdanoz, armoskat, krip, piper dhe bajulli i ri, ka që duhet për të realizuar këtë recetë. Si do procedojmë? Atëherë, për t'i treguar anvisave si bëhet kjo supë, unë duhet ju them atyre që kockat duhet i lënë paraprakisht të zjenjë mirë e mirë derisa mishi të shkëputet nga pjesa e tyre dhe palca të dali nga në qofë se kemi kocka këmbe, duhet i dali palca komplet. Qofë se kemi pjesë të tjera të kockave të viçit, duhet pa tjetër ai mishi që mbetet, sepse asnjëherë nuk zhvishen komplet, duhet pa tjetër të shkëputet nga kocka. Ka dhe një variant tjetër, se e diskutuam dhe me Albanin, që kockat para prakish mund të futen në furë, të piqen dhe pastaj të zien. Do me thënë, mund të bëni si të doni, nuk ka ndonjë prerje me thik për këtë gjë. E veçanta e kësaj supe, përveç zjere se kockave dhe përftimit të lëngu të saj, është që qepa do të kavardiset. Prandaj, ne do të kavardisim qepën dhe pastaj do të hedhim lëngun e mishit të cilin do të akullojmë në sit dhe do të hedhim dhe zarzavatet, patatet dhe karotat që unë i kam zjerë me pak një gisht ujë që të jetë gati që ne të kemi mundësi që supën të serviri. Ok, okay? Shumë mirë. Atere, do të hedhim në tenxhere, pikërisht kam zjedhur tenxheren ku do kavardis qepën, do të hedhim vajin, vatrën e kam ndezur që tenxheria të jetë nxehtë. Do të hedhim vajin, vajin është vaj ulliri, sigurisht që kjo supë do vaj ulliri. Vaj ulliri do, po, okay. Patjetër. Mirë, në rregull. Jo, nuk mund të bëhet me tedi, me vaj vegetal. Jo, okay, në rregull, jo. S'ka problem. Ne kemi të dyja. Ja, do të kavardisim qepën tani. Tani qepa mban erë, s'kemi çfarë të bëjmë. Jo, jo se të ndezin aspiratorët, patjetër tani. Për atë punë janë, aspiratorët për të gjitha aromat e mundshme. Qepa do të bëhet shumë shpejto, dhe mbasi qepa të bëhet, do të hedhim finokun, do të hedhim pak selino, që nuk do shumë selino të bëhet. Armoskat e ke nxjerr? Jo, nuk e kam nxjerr, e kemi aty në sirtar, po do ta nxjerr unë Alban kur t'japim recetën. Ah, ok, në rregull, atë mirë, në rregull. Shumë mirë. Shiko, supa e kockave, në fakt, është një ndër supat, ose kockat e ta quajmë, një ndër elementet tradicional në përbërje të supave shqiptare. Po. Më thonë, është një ndër më të shpeshta që përdoret. Se është dhe shumë e shëndetshme. Po, parandaj, pa përthem. Duke qenë se gjyshet tona gjithmonë e kanë promovuar, po e quaj, këtu gjithmonë e kanë gatuar, gjithmonë na kanë thënë ne të rinjve që duhet ta konsumojmë, pavarësisht që ne jemi munduar të jemi pak skeptik se i duam më shumë të gjërat e tjera, jo. Por realisht bëjmë shumë gabim dhe cilësia edhe le ta quajmë vlerat ushqyese që lëngu i kockave ka u kuptua gjatë Covidit. Po. Kockat u zhdukën. Po sepse janë shumë të shëndetshme, madje edhe në qoftë se s'duam të konsumojmë supë, duhet i zim dhe të pim lëngun e tyre. Po, e vërtet, lëngu i kockave ka një përmbajtje shumë të madhe në protein, sigurisht gelatina që është në brendësi, pra ose palca le ta quajmë kështu, ka përmbajtje të madhe proteinike, ka kalcium shumë. Sigurisht ka edhe një tufë të madhe me vitamina në përbërjen e vetë, që e bën si produkt shumë të shëndetshëm dhe shumë të rekomanduar. Supat me kocka janë edhe super shefat i përdorin, sepse vërtet janë të shishme, i japin një shije shumë të mirë gatimit, po janë edhe të shëndetshme dhe kombinohen shumë mirë në kuzhinë. Dhe këto lloj supash bëhen me produkte të pafruluara, që të jenë shumë të shëndetshme, duhet të qëndrojnë kështu. Dhe vlerën më të madhe e kanë që lëngu
i tyre të përfitohet pa i bluar. Do me thënë të trashen, vetë veti ju, pa i bluar. Po, pa tjetër. Po. Lëngu i kockave në fakt, shiko, bëj një krahasim, nuk e di, mbas është i gabuar, po gjithsesi është i puna e modës. Keni parasysh ikën, vjen, rikthehet, siç ka filluar moda që një dekadë është një herë, pastaj zhduket ajo, pastaj pas një dy dekadash rikthehet prap. Kështu është edhe kjo puna e nga e servirura, sepse kjo nuk është zhdukur asnjëherë faktikisht. Jo, po jo, për të zhdukur zhduket ajo se në shtëpi është, po varet se sa pëlqen nga njerëzit, varet se sa kërkohet nga njerëzit, sa gatuhet nga njerëzit. Unë kam raste që kanë qenë njerëz të smur me kancer dhe kanë shtyrë jetën e tyre gati 3 vjet vetëm me lëngun e kockave. Tani, e kanë shtyrë. Jo, e kanë shtyrë edhe me gjërat e tjera. Mjeku është i pari, Florenca. Po mjeku s'diskutohet, mor Alban. Mjeku. Po mjeku i ka thënë. Mjeku, ilaçet, mjeku, sigurisht që ushqimi dhe regjimi i mirë ushqimor që flasim çdo të hënë me doktoresh Albanën është shumë i rëndësishëm për çfarë lloj sëmundje, por mjeku i pari. Doktori tha që duhet të pish lëng kockash. Patjetër, që është shumë e mirë dhe ndihmon shumë se ka proteina. Po. Por nuk të shëron. Duhet të jesh shumë i kujdesshëm me këtë. Jo, se të shëron Alban, por fitoj tjetra disa. Po, dështoj tani, prandaj po prisja të mbaronin, dështoj zjerjen e patateve edhe të karrotave. Edhe pak të ulmishi. Ma largo pa të tutem vetëm mos digjesh Alba, se është shumë e nxehtë. Po pse është? Ka qenë nxehtë. Po, është nxehtë. Pse do të jetë ka qenë nxehtë? Pse është nxehtë? Se ka zjerë mor Alba, pse është nxehtë? Do i shtosh pak ujë apo s'ka nevojë fare? Jo, do t'i shtoj lëngun e mishit. Do i lësh shumë, ëh, bibi patatet do i lësh plot. Po, plota. Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Kjo është e veçanta e kësaj supe. Kjo është një supë shumë e mirë. Tani, pasi hodhëm karotat edhe patatet që janë të zjera, tani do të shtojmë lëngun e mishit që Albani do vitë ndimoj mua këtu të mbaj sitën. Të mbaj sitën. Që pas ka nevoj fare të vi Albani, për me gjitha të për të mbaj unë. Jo, po e unë të rëshkasi nga presioni i lëngut. Lëngu i kotë s'ka dhe. Që pa ke nevoj? Asë një gjëti mbaj që mos në bje në ty. Më falë që e këtheva të nxerën këshu, po s'kam qatë. Jo, s'ka problem. E dëgjon aromën, e ndjen se thash e dëgjon. S'ka që e ndjen. Vendose këtu Alban? E ndjen. Ambisat në shtëpi ne nuk po e bëjmë për efekt televiziv, ato kockat me kujdes ti zhveshin dhe mos lën asnjë cop mish aty. Në vërtet? Ja, këtu duhet të zjejmë pak Alban tani. Të marri vand dhe unë ndërkohë që ti do t'i japësh edhe një recetë. Patjetër. Unë do të gjej arën muskat. Japim dhe njerë recetën, shojim për bërë si që ne nevojiten, dhe i hedhim pas e dhe arën moskat që është shumë rëndësishme për shien. Atëherë, ndjes, jemi duke realizuar si propozim të dytë për ju ditën e sot me dashur miq, një supë shumë të thjeshtë me kockaviçi. Dhe për të realizuar këtë recetë ju duhen 500 gram kockaviçi, 1 liter e gjysëm ujë, 2 karota, 6 baby patate, ose patate baby. Ju duhet 1 dek selino, 1 qepe madhe, 2 thelbin hudra, 1 finok, 20 gram salcë domatesh, 1 tuf majdanoz, arë moskat, piper, krip dhe vaj u liri. Dhe realisht është shumë e mirë dhe e shishme. Ja i bura pak a pak, që të qëndroj aroma, edhe të zjej sa më shpejto, pasta i hedhim erzat edhe pak vaj ulliri. Ndërkohë që unë po them vetëm një dy informacione të cilat mund të gjej kushdo, ama unë dua t'ja u rikujtoj këtu që lëngu i kockave në fakt bën shumë mirë, përveç të për kocka, normalisht për dhimbjet e kockave, për problemet me kocka, sidomos problemet e artikulacionit, për shkak të kalciumit që përmban vetvete, por ka një ndikim shumë të mirë në shëndetin e trurit dhe sigurisht pastron organizmin, por ndikon pozitivisht edhe në sistemin ton nervor. Kështu që është një produkt i cili duhet përdorur dhe gjyshit tanë, së gjyshit tanë, kanë qenë të mençur, që gjithmonë kanë patur pjesë të ushqimeve të tyre. Vërtet, kockat, sidomos përmbajtja e tyre gelatinoze, bëjnë mrekullira për shëndetin, janë shumë të mira. Po, pra, po. Kanë një rrisin imunitetin, një ere para. Kjo shumë e rëndësishme dhe është më kryesorja. Po, imuniteti. Prandaj këshillohet kur je me grip, kur je i smur, ose kur ke temperaturë të lartë,
të thonë që sa më shumë lëng kocka shtëpish, aq më shumë shkatrohen bakteriet që ty të krijojnë temperaturën e lartë. Kjo është e vërtetë. Ja, ti lëm edhe pak. Ta lëm edhe pak. Edhe pak sa të zi, sepse është gati, erza do edhe. Po, e di. Edhe gjithçka është vetëm sa të lidhet pak edhe të trashet, në fakt përmbajtja me proteina që kanë vetvetet, më bën mirë edhe për njerëzit që duan të humbasin pesh, sepse të ngopin, t'japin proteinat e nevojshme, dhe sigurisht që trupi pastaj i konsumon ato për të mbajtur në formë. Është realisht, duket sikur po përsërisin veten e tjerë etj, po me vërtet është një kjo lloj kombinimi është shumë i mirë, shumë i shëndetshëm, po vetë lëngu i kockave është jashtëzakonisht shumë i shëndetshëm. Dhe nuk ja konfirmojnë vetëm Albani dhe Florenca nga këtu në studio, por nuk ka mjek i cili nuk e rekomandon si supliment apo si shtojës. Ose që nuk është pro e këti. Që s'është pro. Vendosjes në recetat tuaja, në regjimin tuaj ushqimor të lëngut të kockave. Po, pikërisht. Përdoret përgjithsisht, kur janë smur, kompostoja dhe lëngu i kockave. Po, sepse sigurisht marrim nga kompostoja vlerat, sepse themi ne... Glukozën e marrim atje. Po, sepse dhe trupi njeriut ka nevoj për glukozë. Pa tjetër. Nuk diskutohet, sepse si që kemi nevoj për proteinat, kemi nevoj dhe për glukozën. Janë dy produkte shumë të rëndësishme që trupi njeriut i do. Sepse këshu është krijuar trupi njeriut. Me këto gjëra. Edhe dopsohesh pastaj, bien peshë. Zakonisht, kur vjen në një urgjencë, gjëja parë që të vënë aparatin të masin, mos të kanë humbur kriprat, mos ka rënë sheqeri, mos ke... Do me thënë, janë të gjitha këto. Po, kur themun që Florenca është enciklopedi, nuk më besoni, më hamë se bërë Albani batuta, bërë batuta, ja, shikoje, e di edhe të qatë masin, tensionin e të gjitha, ku shkon... Po, pa tjetër. Jo, nuk jam kondra. Tani... është shkolla jetës, duhet të dish, që është shumë e rëndësishme se një shkollë profesionale. Më ke folë si këto, si banorët e getove në SBA. Po. A këta, është shkolla jetës. Po. Është, në fakt, shkolla jetës. Është diploma më e madhe që mund të kesh. Nuk mund të qëndrosh në një profesion dhe të mos dish asgjë tjetër, Alban. Jo, thashë. Ashtu është. Këtë drejtë. Të vjen era? Më vjen, po prapë ka nevojë. Do ta kontrollojmë? Jo, edhe pak jo. Edhe pak? Besoj jo. Duhet të fillojmë me supën. Po, merremi me supën. Merremi me supën sepse ajo, siç e tham, produktet janë të kavurdisura dhe të zira, që të gjitha vetëm një val. Po. Ju kemi dhënë për hir të finokut edhe të selinos që konsumohen edhe. Edhe të gjalla. Krudo. Krudo, sepse finokun e vëmë dhe në salat, si që është, dhe ka një aromë speciale. Kjo varet, pastaj nga shirë. Ti s'të pëlqen, mua më pëlqen. Po, më minë, prane tash varet. Dhe kur e kam grën për her të par, të them të drejtën e hëngra në një salat, që nuk e dija që kishin edhur finok, edhe ishte i marinuar në mënyrë të shkëllqyër me vajoliri. Edhe kure konsumova, nuk ndojta pa i thënë, i thash, moj, se që ka një gjëtë mirë këtu që më shionë? Tha, kam hedhur finok, nuk e dija. Së njënim. I thash, qa është kjo finoku, që si qepë për ta? I thash, më përqen ka special, po si, e ka marinuar, tha, që në darke me vaj ulliri dhe me kryp. A, një ditë pa, okej. Dhe kishte një shije speciale. Imaginoni se sa vlera ushqyve se ka, finoki është shumë i mirë. Të marim këtë enën. Njemi marmë për para me të gjitha produktet të mundshme. I kemi thënë të tëra. Tani. Do t'i hedh pak vaj ulliri këtu dhe pak në... Në servirje. Në servirje. Okej. Ju thash edhe njëherë, supa ka marrë valë, kockat ishin të zjera, patatet, karota ishin të zjera, qepa bashkë me selinon edhe me finokun u skuqën, u kavërdisën, u zjenë morë një të zjerë, tani po hedhë arën moskat. Arën moskat. Dhe do filloj me servirjen e kësaj recete. Nuk do të hedhim shumë, sepse jo kotë kanë bërë këtësi të vogël që të ruaj masën. Nësë të hedhim shumë, do të hedhim pak edhe asajt personales. Do të hedhim piperin. Gjithmonë në erzat e thata, idhe në fund për t'i ruajtur shijen edhe aromën. Rënda idhe në fund. Tani, do t'a servirim. Tu ka edhe pak copa mishi që janë shkëputur vetë. Shumë mirë.
kjo sup nuk do që të trashet lëngu me miell. Ta kenë parasysh anvisat, kjo duhet të qëndroj kështu. Mund të mos ngjaj nga ato suprat e bukura, e të shkëlqyera, e të servirura mirë etj etj. Jo, jo, po nuk është, domethënë nuk është nga ato të bukura shumë që shohim, por ama nuk ka sup që i del përpara për vlera ushqyese dhe për shije. Dhe gjithmonë recetat tradicionale gjithmonë janë më të preferuara dhe kjo është një recetë tradicionale. Nëse nuk keni edhe këtë dua të them, për sa i përket kësaj recete, nëse nuk keni mundësi të keni baby potatoes, pra këto patatet e vogla fare, nëse nuk i gjeni, patate normale e prisni dhe kaq. Është shumë e thjeshtë. Dhe ja tek është receta e dytë në radhë, por e para e servirur supa. Tani, Florenca, si mendon? Po. Duhet ta provojmë Alban. Ta provojmë një herë. Po, patjetër. E provojmë një herë. Mirë një nga ato shtizat. Urdhra. Provoj Alban. Është bërë. Është bërë, a? Është bërë, është bërë. E, po. Po. U bë. Ja të marim këtë. Ta largojmë këtë të supës pak më tukje. Unë pa marë? Ta largojmë këtu. Po kjo s'derdhet. Ta marun? Jo, s'ka gjës, edhe po rëzua nuk është se dëmtohet kjo. Edhe po e rëzova, dhe më thëtë. Tani... Qarere që ka. Do të hapim? Po, do të hapim. Po, hape? Ta këshim... Ta këshim prejnë qik me thikë sa... Sa... Bylle, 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 bylle sa është ngrotë. Bylle, bylle. O, zotë i madhë, na! Por... Se do një qik delikates kjo punë, Alba. Moj, po, tani unë delikates pa delikates, atë levën që ka hapa, qëfaj ka puni shkreci? Po, pra, po, po. Ja e do atë gjënë, përmërsi se unë... Talëm një qik susa të lidhet, se lidhet, se lidhet, se lidhet, se lidhet, pak, po. Lore, bëjmë rezume në recetave, rezume në... Po. Ky kek, si që thamë dhe në fillim... Japim grafikën njërë, pasaj të me gjitha? Dakor. Grafikën e keku t'ju lutëm, t'ju thëmë përbërse dhe pasaj Florenca ju shpjegon gjithë shka. Atërë, keku me mjell bajamesh, për të realizuar këtë kek ju nevojiten 4 kukra vezë, 200 gram sheqer, 200 ml vaj vegetal, 200 ml qumësht, 400 gram mjell bajamesh, 200 gram mjell gruri, fryrës vanilje dhe 100 gram me topa çokolate. Po, për të bërë këtë kek, si që thamë dhe në fillim, rolin kryesor në këtë kek edhe përbërësin kryesor në këtë kek, kemi mjellin e bajameve, të cilin mund të apërfitojmë duke bluar bajamet pasi i kemi qëruar lëkurën, ose duke e bler gati në market. I përzjem të gjithë produktet bashkë, sigurisht në fillim rajim vezët me sheqerin, pastaj vajin, edhe bëjmë një formë kremoze, dhe me radhë hedhim mjellin e bajameve, mjellin e grurit, dhe bëjmë një masë e cila është as e trashë dhe as e hollë. E fusim në një temperaturë, 180 gradë për 30-35 minuta, dhe kekun e kemi gati. Sigurisht, brënda kekut kemi vendosur copat çokolate, që unë kam zgjedhur çokolatat e coptuara pak më të mëdha, jo ato të imta, që ti shohim në pamje dhe ti provojmë mirë në shije. Kaq. Dhe rezultati është këtu. Është këtu që do të nxjerrim ne tani. Që është ajo? Se kjo që shkëput e ti, nuk duhet të na prishi formën e kekut. Piti, këtë një... Ta dhe në qika të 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 Dhe me thënë, kjo është një kusht i domosdoshëm që mos ju prishet forma si që në u dëmtua pak ne. Nuk është në një shumë e rëndësishme, por që në që se do kishit një prodhim kekësh, ishte e rëndësishme. Ne në prodhim nuk jemi kështu që e servirim kështu që kemi, dhe e që është atë pjesën në fund? Apo është e vështirë? Shiko, jo edhe mund të eqë, jo edhe mund të eqë, edhe eqim, e eqim, e eqim e të banë. E këtë kështu për mbysë? Po, ja, e këtë kështu. E rëgullojmë? Po. Në bachëm o së më dali, dhe eqim. Shtyje? Shtyje, po. Do më thotë tani, ja ti më bërë, ti më the. Jo, asë një gjë nuk do të themë, sepse... është në zetë. Anvisat në kuptojnë që kjo është një gjë në zetë, edhe ne, bravo që po e bëjmë, jo do të bëjë unë. Tani, a thej që do të heqim pjesën poshtë. Unë zdesha që të heqia, ti deshe, mos i këtutje se në del nga ekran. Po largohem se ke thikë.
Do me thëmë, po t'ishte eftot, sigurisht ambisat e kuptojnë që kjo... Do ishte sh... Kjo do dilte vetë. Po normale. E. Që mu thaft, pse fola, pse kërkova, të gjën. Jo, të shikojnë ambisat se... Ja. Si ja, iku? Po, iku. Mos shik të pjesën që u shkëput pak, as një gjë s'ka. Është pjesa jote ajo dhe atë do të hash ti, Alban. Okej. Unë, ndërkohë që ti e me thikë në dorë, mund të ha gjithë shka. Pranoj gjithë gjë. Të lutemi largonë që këto, se do të kthejo, pa, tani. Pa, do e thash prap. Po, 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 do të kthejmë barë, se këshu. Barë do të lejmë. He? Ja, asë një gjë, vetëm ajo që në ngjiti aty, është ishkëtyshëm, tani do t'i bëj një dekor. Edhe ky dekori duhet pa tjetër të jetë i ftohtë. Do t'a pastrojmë tavolinës, kemi qarë bëjmë, sepse kur gatuan edhe kur hanë bënë thrime, jemi okej, vetëm t'a shikojnë t'a nisë e mba se do n'a shkri shekeri. Në plan e kanë. Ja. Për që e vjën ban? Jo mi jo, mirë është. Atëherë të dashur miqtë mi, sot mësuam përveç të gatuajmë, dhe një përdorim të ri të qendrove, që unë nuk e dija që mund të përdorësh në tu, dhe që nga në funksionale. Po, pa tjetër. Kështu që... Do të zbukuroj unë pastaj, edhe me një dy karamele aty. Pse qesh, mor Alban? Qendro që keni në shpi, mos i hidhni. Do ju duhen për të bërë format. Shumë praktike, ishte si gjë. Me thënë të drejtër ishte shumë praktike. Po, të lutem Alban, prit të vendosë të gjënë aty poshtë. Kë, ke qendro prapë. Që të shkoj. Qendro si për e qendro poshtë. E, digja, po kjo është bukra dhe e veçanta, mora ta? Jo, me jo, së ta gjë. Mos duhet të nëzirnim supën për para dhe këpër bra. Nuk ka problem, e mali një soj i ka, nuk ka problem. Atë herë të dashur më shtemi. Kjo është ajë momente që ti ngjeresh pa fjallë. Sepse shetë një gjëtë që nëse ke parë ndë njëherë, do thonë, jo, Alban, ca u që dite. Jo, petohëm që se kam parë ndë njëherë dhe së në kishtë e vajtë mëndja, që mund të bëj. Ska zhjet keqe, me afton tjetë e larë mirë dhe pa përdorur. Po, pa tjetër, nuk diskutoj. Po, shikojnë një se sa bukuja ka dhe në pamin, ama. Po, po. I dekorin si për ka dhe në njërë zakonisht shumë bukur edhe... Dhe duhet të tëftohet, kur ta bëjnë tjenë sigurta se ajo duhet që ndroj ashu në momentin që ftohet. Sepse kur ta nëzini, ju vinë komshijet për kafe në shpi, edhe doni sigurisht e keni radhën e kafe dhe ju dhe doni të bëni një gjë si e pas ka qëndisu, si e pas ka bërë. Dhe ato nuk e din që ju keni përdojrë qendron për dekorin si. Të mos i hedhin pra? Mos i hedhin një qendron. Qendroja është edhe buk edhe djarë. është dhe buk edhe patat. Një mëndje e hol i përdojrë kudo. Jo, jo, mi. Dakord jam, dakord jam. Ska më gjë kundra. Faleminderit shumë për recetat e ditës sotme. Dhe sigurisht do shihemi sërish nesër për të tjera receta. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.